Të gjitha bizneset që i kom pas në Zvicër, u duhet me i lanë krejt. Lini ideja djali, to mbaron një vilë, rri me mamin, qetësohesh, to hajde nis ka pak a pak edhe qaj. Po po duket villa tepër e bukur. Veç me llogarit krejt dikun në afër 400.000 euro. Me tokë, me villa, me krejt këto investim shto. 40 ari i kom ble ka 82-3 mijë, 85.000 euro. Qëto kom bo pjesën e kampingut, ka kushtu dikun mbi 60.000 euro. Diçka e re se në Kosovë, kështu kamping në nivel evropian, i vetëm kë. Do pse rrin pronari këtu, ku i ki punëtorët? A, unë jam ma punëtor se punëtorët. Sa punëtori i ki këtu? Unë e gruja, një punëtor e kem tjetër, në kërkim. Në kërkim për punëtor. Kërkim për punëtor. Po më ka veç a do mi punu, sa dush ka punë. Po dojnë krejt me dal jashtë, nxonë sa këto si marr. Familjar ose çifte, po ndrysh jo. E lo shprasta po si marr. Jo më shku ka ideja me pas familjar. Përshëndetje për krejt miqtë e mi nga unë Eliona. Sot jemi ardhur në fshatin Grashtic, edhe gjatë rrugës që po e bojna këto, kemi rastis me i pa shumë villa të bukura. Po njëna ndër tyre që mu m'ka lanë përshtypje mas shumti është villa Riza këtu në Grashtic, me të cilën po dojmë me intervistu sepse prej larg po duket një villë mega e bukur edhe kemi rastin, besoj me taku dikon brenda edhe me na tregu pak për villën se qysh është puna atë. Hajdeni bashkë me mu. Miqtë e mi të dashur që ju paralajmërova edhe ma herët në rrugën që e bënëm këto e kemi gjetë villën Riza. Edhe bashkë me ta e kemi gjetë edhe pronarin që është shumë ma e minimalja që kishmi mujtë me e gjetë në herë. Përshëndetje, zotri Shaban. Si jeni? Si jeni, qysh po kaloni? Mirë se gjetëm në villën e juve edhe u kanë shumë e vështirë me gjetë në herë nasha pronarin. Jo, unë zakonisht jam këtu. Çka jam sikur villa. Pse rrin pronari këtu, ku i ki punëtorët? A, unë jam ma punëtor se punëtorët. Ma punëtor se punëtorët. Valla, që prezencën e kam më të madhe. Sa punëtor i ki këtu në krejt? Unë e gruja, një punëtor e kem tjetër, një tjetër një burrë e kem pas e ka lëshue, në kërkim. Në kërkim për punëtor. Kërkim për punëtor, po. Tregoj audiencës që do jetë u lypë punëtor se po thonë njerëzit e Kosovës që s'po ka punë. A jo, punë ka. Punë ka veç a do mi punu, sa dush ka punë. Po thuj që Kosova ka punë për me bo, po nasha vetë s'po dojnë. Po s'po du me gjiku për kanë, veç sigurisht jo, se të unë i nërë shembull, veç më gjithë punë, mas një muj ditë e kam marrë rrugën e parë, valla s'po mi marrë shef, shumë largë. Që, që shumë largë, që shumë largë, edhe villa që të në edhe atëherë, s'kanë lëviz. Po, s'di, po dojnë krejt me dalë jashtë. Çka kishe me jo thonë të atyve që dalin jashtë? Po mirë është shumë, mirë është me dalë me provue. Tregoj po nuk është, nuk është bash. Unë Tregoj audiencës se na e dina. Unë jam jetoj në Zvicër që prej 83, 84, do më që 20 vjetë e ma shumë, e që një 4 vjetë gati 80% kohës jam këtu. 80% kohës këtu. A është kjo veç për shkak të villave që i ke punu këtu edhe tregon qysh ja ke fillu me punu me villa, ka të ka ardhë ideja krejta këto se... Vëllaj, unë e kom pas një problem pak me shëndet, edhe të gjitha bizneset që i kom pas në Zvicër, u duhet me i lanë krejt, edhe lindi ideja djali, më theke merre, babë që to, mbaron një vilë, rri me mamin, qetësohesh, të të ne që ashtu, hajde nis, ka pak a pak edhe qaj. Që sa vite tha që ke fillu këtu me punu me Që kjo është i katërti vit. I katërti vit. Po. Që shkon puna këto? Në dhjetor i bëjmë 4 vjet që i kem bë hapjen. Mirë, super. Super, shumë mirë. Sa është e vështirë me pas një biznes në Kosovë? Po nuk është e vështirë me pas, është e vështirë me majt. Me majt është pak ma zor. Pse? Do se po nuk di na e kem qef veç me marrë, po s'kem qef me dhonë. E kem pak problem me dhonë. Shembull, me i majt që duhet me i majt, pastërtin, rregullin krejt, don investim. Mos me i marr, mos me bo investim hiç, veç me i prit kush vjen, dikush s'vjen hiç. Sepse 4 vjet sikur ditën e parë, sikur sot është njëjtë. Okej. Pastërtia është në top list. Pastërtia, mikpritja, tjerat ka dal. A je kështu strikt në punën e punëtorëve se qysh e bojnë? E, po, kërkoj shumë. Ktu nuk është punë e rëndë. Ma dhe mundet me bo çdokush. Po vetëm çka të bëhet, duhet me bo perfekt. Pa, nuk të lëre kurgjë heq. Edhe çdo vilë që të pastrohet, pa e dorëzu e musafirit, unë e kontrolloj. E kontrolloj unë personalisht. Personalisht? Po, personalisht e kontrolloj. A jam krejt në rregull, edhe atëherë në 3 ora është check-ini, edhe mundet me ardhë kush don, s'ka problem. I keni ju të Zvicrës e Gjermanisë, do fakt jem pak strikte, jam Na jem pak tallakat, po. Na jem pak si të budallat. Po e shoh këtë pjesën, do më thonë, e, të çmimeve. Camping Villa Riza, mirë se veni, do më thonë edhe i ka çmimet krejta të renditur Po. në aty, me llojin se ku, çka po don me nejtë edhe çka po don me bo. Edhe villa maksimum, do më thonë për persona, ku ka 60 euro. Po. A është kjo vetë Për, si jo, për villë është, jo për persona. Po një Okej, villë është maksimum 5 persona, veç një e kam, tjerët i kam për 4. Okej. Po unë nuk marr grupe. Grupe, nxënësa, këto si marr. Familjar ose çifte, po ndryshe jo. E lo shprasta, po se marr. Pse për shembull, tregoma arsye. Po jo, arsyeja është shumë e thjeshtë. Unë e kom bo një investim të baja këtë mirë, Mos me edhe shkaktu mos me shkaktu, probleme. tani janë edhe e, jo më shku ka ideja me pas familjar. Tash familjar edhe të rritë nuk shkojnë bashkë. Po, Si familjarët kanë qef pak muzikë, pak me bërtit, pak sene, pak aty, familjarët dojnë ma qetësi, edhe kështu që shkojnë të dyjet. Edhe jam shku ka veç familjarët. Okej, nëse veç një ditë e verës shkon një familje me një villë, a e kanë mundësinë këtu edhe flia me qita jo? Jo, nuk e kanë mundësinë. Ë, mundet edhe mu bo, se nuk është problem, se na qesëm vetë, ku qesëm për vete, që muj me alqit në dispozicion krejt, nuk është problem, po zakonisht s'm ka bo asnjë kërkesë kërkush. Kupton? Po duket villa këtu afër, nuk e di se cila është, po po duket villa tepër e bukur. Unet edhe kamera me Këto janë fokusu, po modele- edhe muna me pa edhe për afër, a mundemi? Po. Kena Ky me është- pa ky edhe është nga afër model, se qysh duket. Ky është model unik, nuk është se ka kërkush. Aha. Po kupton? Kjo tjetra po, nuk është model i jami, po kjo është model vetëm i jami. Për A dy kena vjet, mundësi me pa prej brenda qysh Po, duket? po. Hajde Prej- se bash jam kureshtare me e di se qysh po prej, duket. prej ndërtimin kur e kanë bërë, për dy vjet s'kam pas drejt me apo kërkoj, po deri tash s'kam pas që i ka bo dikush. Jem pak kam pak kosto më të madhe. Më të Qysh i ke marrë këtë farë idenë e projektit Po, për me me bo arkitekt. këtë vilë unike? Me arkitekt. Me arkitekt. I ri, plot ide, unë s'dojsha me i bo sikur të zakonshme që janë se, se kam, nuk e kam për nuk është punë për mbijetesë për mua, për me jetuar. Këtu e kena edhe pjesën e grillit. Po. Edhe për me shiju qetësinë maksimale edhe cicërimat e zogjve. Bash. Këtu mëngjesi është, sidomos mëngjesi, s'mundesh me nejtë në krevet. Greshtica e ka Është edhe ajrin e shumë, po. pastër për ndryshe. Është vend shumë i bukur për me qëndru me një kohë caktume, ose pse jo edhe marrë me jetu. A ishe kthy në Greshticë me jetu a jo? Po, më thonë drejtë ma shumë Ma flaj shumë këtu, po rrin këto. se në Prishtinë. Tregon, kur e kam për herë të fundit në Zvicër edhe çka po të bën tash ti me dallu, mos me nejt në Zvicër, po me ardh këtu në këtë ajër të pastër. Në Zvicër më kom para një muaj e gjysë, është të kom nejt një javë. Po, me thënë drejtën s'më rrihet. Unë Sa atje shumë stres. Vëlla këtu nuk s'ka stres kur gjë, s'ka është krejt tjetër jetë, tjetër atje s'ki më as me kanë me nejt. Po feks, atje nuk mundi me Krejt, shku me vëlla, nejt kështu puna, musafir. Jo, në vikend që e kanë e kalojnë me familje, me dalë kafe, me pi kafe me dikon është pak problem. E këtu veç a ki kohë. 6 Po, franga kafe sa një dush. kafe këtu, A, krejt po. familjes ju qet me 6 euro. E vërtet. A kena mundësi me Po. ardh tash edhe prej afër me po? Se qysh po duket vendi? Mos e këshërni pa e këtë se nuk është krejt e fshime, Në rregull. se nuk është e përgatit hala. A ke kjo që tha që është për 5 persona? Jo. E, A, është për pesë tjetra? persona Është tjetër, po. Okej. Po ato kam në zonë e nuk e s'mujna me. Nalt Okej. është dhoma, Edhe kamera mundet Këtu me fokusu, me pa krejt vendin këtu se është qysh po një duket. nejër mëngjes i hap dritë këto farë perdet. Mhm. Kur është pak koha më e ftohtë, atë që s'mundesh me dal. Okej. Banjo është e madhe, kuzhina është komplet me çka ka, me televizion, me gjitha. Me krejt atë mira Po, po, për po. një fjalë. Këto veç mishin edhe të ngjillën do të me marrë, tjetër sen po tjera ti ki krejt. Tjerat janë krejta. Po. Me ju tregu krejt njerëzve kush ka dëshirë me ardhë verës, me kalu një ditë vikende me familje. I pas ka krejt mundësit e mira për me. Për me shiju atë ditë bashkë me familje. Sezonin e naltë e kem dimnit. Mm -hmm. Dhjetori, janari, shkurti, janë 3 muaj që janë 7 ditë në javë plot. Ton. Edhe bukuria është që vjen borë, po të të gjashtit grillat, skarat i dhezin, a din është diçka e pabesueshme, është shumë bukur. Dimni nuk është shumë i fort, po ka gjithë borë dhoti. Po, tregon pak uh, krejt kjo pjesë e villave, qysh me sa ka fillu, deri në sa ke shpenzu? Qysh ka shku kjo po, procedurë? Po, unë edhe tokën e kam ble, nuk, se nuk kom pas, s'u kom pruna. Nuk është kanë pruna ja, jote? Jo. Sa e ke ble tokën fillimisht? 4 dhjetari i kom ble ka 300 euro, tjerat i kom ble ka 800, veç mm -hmm. tash janë dikun një këtyre 4 dhjetari, përafërsisht. Okej, okay, që i bjen në total? 1400 metra, po. A me, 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 me euro? Po. Po, valla, dikun ja 82-3 mijë, 85 mijë euro. Deri në 85.000 euro. Po, përafërsisht po. S'më kujtohet sa, saktësisht e kanë kalu pak kohë veç. Përderisa tokën e ke bo pe zojmë deri në 85.000 euro. Krejt investimin villa, gjonat tjera brenda edhe krejt mbulimi i kësaj deri sa ka shku. Po që tash ti me qitë pjesën për këtu, se qëta kom ba pjesën e kampingut, të në mm -hmm. shtator vjetë e kam përfundu, mm -hmm. ka kushtu dikun mbi 60.000 euro, veç me llogarit krejt dikun në afër 400.000 euro. Me tokë, me, me, me vila, me, me, me qka, krejt kjo investim shto. Për 4 vite atë sa i ke bo deri tash, a ke mujt me mrri atë shumën që e ke mendu deri tash që ke mujt me fitu? Pak a shumë? E, llogarit që i kom ba, e kanë të kaluat limitin, limitin që e ke mendu te. Po e kanë kanë kalu për po am 50% veç gati se po që tash ti me kamping kqyrëm. Kampingun e kom llogarit shembull si vjet prej një prillit e kom llogarit dikon 50 kampera me i pas për krejt vitin, për krejt sezonin e verës, mm -hmm. pse është viti i parë, është diçka e re se në Kosovë, kështu kamping në nivel evropian, më i kom pa 2-3 vende që janë diçka për si lloj kampinga, po kamping është i vetmi ky. I vetmi? I vetmi në Kosovë. Edhe, e, po veç mujnë Në prill veç mujnë e parë kam, i kam, e kam kalu 50-shin. 50 Të, të, të kamperëve, kupton? Okej. Tash këqyrëm. Këqyrëm qysh po, qysh po Pra, mundet me kanë shumë e rrallë kjo me krejt kampingun edhe villat edhe pjesën më të mirë që e pas ke përfundu këto, jo gjitha i kanë, jo gjitha vendet i kanë këtë pjesë që e mbulojnë me jo. krejta. Jo, jo, plus edhe, tonë e kum pas, kum punu 30 vjet në Zvicër në kamping, Mm -hmm. Musafir të Irlandës nuk kum pas. As kum pa. Në Prishtinë këtu më ka ardhë musafir i Irlandës. Irlandës? Pe Irlandës, po dy burrë e grue, shumë njerëz të mirë, shumë simpatik, për çdo kohë veç më përqafojshin, edhe që s'më shumë më marrë bashkë mirë vesh, se unë e flas, e flas gjermanishtën, italishtën, mm -hmm. e, anglishtën shumë pak. Mm -hmm. Po, diqysh ja, ja dal. Diqysh po, mirë vesh. Po, e, A ke pas edhe po, prej... Po, janë të Kosovës s'kum pas asnjë. Të Kosovës? Hala asnjë s'kum pas. Do më thonë ekip... Krejt jashtë. Krejt t'huj. Krejt t'hujt. E pari musafiri Kosovës që të vjen një natë e kapi me. Gratis. O, o kush e shef këtë jo. intervistë i pari, flog në ma shpejt. I pari kamper ose, ose tendë që është, që është i Kosovës, që është shqiptar i Kosovës, e ka të parën, të parën ditë gratis. A din çka këtë pjesë na nuk pe qesim, s'pe transmetojmë për marrë familjen teme dhe po vi këto një ditë. S'ka problem, nuk ka problem hiç. Okej, vendi të duket tepër i bukur. Secili i kanë edhe skarat, të, kampi, po. të kampingat. Po. I kanë skarat, që kjo pjesë është një pjesë ku e, është në projekt një restoran i vogël, mm -hmm. po veç për për njerëzit e kampingut edhe të villave. Po. Kupton, dhe është një projekt shumë i mirë, po në herë s'ka, s'ka lek. S'ka lek, ha? S'ka lek, një, A do të me shku tash në Zvicër me punu edhe pak? Ja, pak ma ja, shumë për po me këtu e, këtu e, se cila këtu, villat e kanë maru kampingut, kampingu e maron tjetrën, po. këtu, qashtu funksionon kjo, e tregom, në Zvicër me çka je marrë, çka ke punu, çka ke bo? Krejt, krejt kohën kam punu gjithë me njerëz, gjithë me turizëm, kam mhm. punu në kamping për 30 vite, edhe. Kom pas do pizzeria të mijat, kështu që kom punu një fabrik për dy vjet, një fabrik ku prodhojke letra, po ja. Najna, ka një shans. Jo, jo, me najt, me najt një vend mbyllun, unë nuk jam le. Kam qef me najt jashtë, me najt me, me njerëz, me pas kontakt, kontakt me njerëz, që ashtu është natyrën e kam që asisoj. Do të thënë ti me prejardhje je ka një lindur një Unë kam lind qëtu, në Grashticë. Grashticë. Po, që pjesën qëtu. Tani prej këtu, kur i kom pas 4 vjetë e gjysë të gjë shkum Prishtinë, kur i kom pas 21 gjysë 22 më shkum Zvicër edhe kur u plaka u kthy në Kosovë. Krejt që shtu po ja bojnë. Se po mendon që... Po valla edhe të rritë, edhe të rritë më kthye, shumë ma mirë e kanë këtu. Tash ata kush të këqyrë këto mundet me thonë ati, ko i ke bo paret, je me pare, ka për ty. Po çdo vend paret bon, ma shumë ma letë bon paret në Kosovë se, se në Zvicër. Zvicër nëse ki familje atje, është shumë problem. Me një rrugë si shanca me, me, me bo diçka. Kush e ka një biznes, një diçka, ajo është tjetër, ama kështu punë normale, ki një, një, një pagë mujore, 5.000 euro shembull i kije, po jo, se 2.000, 2.500 e pagun veç, veç, veç banesën. Unë, unë edhe gruaja paguajmë 1000, gati 1500 euro, sigurim të mjekut muj për muj. Shkova, shkova, ajo do të më pagu, është mm. obligim. Plus shtojera do i keni do ato, po, tani leasingat, tani kjo, tani ajo, telefonat, se cili, cili del një më i ri, e qa me marrë. Qa mendon, po. do më thonë për pjesën e rinisë kosovare që dalin me... Po, unë jam dakord. Provu, me punu unë jam, unë them jam dakord se shumica, shumica, unë 80% të kosovarëve nuk kanë pas mundësi me dalë jashtë. Mm -hmm. Me këqyrë pak jetën, botën edhe jashtë qysh është. Edhe ajo do të me konë një, një eksperiencë e mirë, se edhe nëse nuk nalen është me punu, nuk e gjenë vetën, kthehet, po ka pa diçka tjetër. Nëse ti sheh gjithë njëjtin sen, edhe nuk nuk e nuk horizonti nuk e hap me këshyr pak çka ka dhe për të. Më kupton, po kur delsh ti pajsh ti asi, ndoshta ndron pak edhe mentaliteti edhe pak si jetë, sistemi i jetës. Më kupton? Pse këtu shembull preciz nuk ka. Thot vin ora 10, Që unë para dy dite prej 4 në 5, e erdhë në 6 të gjysë. Tash a ke hongër darkë, tha po, dhe kum hongër, tash po unë jo. Dhe këtë llogari që dhunë hao. A kupton? Nuk, në shembull në Zvicrë, në Gjermania, Italia, pet është pak ma, ma shallow, që është tam pak ma e po. lirë, po kur thot në 8, është në 8 fiks. Nuk është 8 e një minut. Ja, qyre na jena mësu këtu në Kosovë, ora për zona është 3, Na thojna në 3, po na në 4 vina aty. Po, po, po. Jo, jo, që ashtu edhe mu më thotë musafiri në ora 4 ve aty. Unë le llogaritin 5, 5 e gjysë. Jo, një orë e gjysë që s'vjen para një orë e gjysë. Po, edhe nuk e bojnë të madhe këtë punë. Këtu është pak ma ndryshe se që jeni mësu ju në Zvicër në Gjermani. Po edhe për ata e kemi një farë lirie dhe jetojmë pak na, ma mirë. Po, ma, jo ma në aspektin financiar, po ma, ma pak stres. Stresi këtu nuk ekziston. A po thu që është ma mirë pak, qështu? Jo, jo, ma mirë është qysh jo, veç, po ti mundesh me jetu edhe me kon preciz edhe, edhe, edhe pa stres. Po. Kupton, atje është krejt sistemi i jetës është, është stres. Pse e, e hupe një minut, një vend tani krejt tjerat të hupin. Po. Këtu e hup një minut, e hup një orë, po s'ka lidhje tjetra në nxenë, ose... Po fiks. Psa se s'ka gajle, nesra. Tregon pak që që kishe drejtu një pjesës dërmuse që ja vlen me bo biznes edhe në Kosovë ose me punu, edhe mundesh me e gjetë veten shumë ma shumë se që mendon me dalë në Zvicër ose në Gjermani. Po, qyre, e, ideja të reja, me pas sene të reja, mm -hmm. e, jo kopjime, po. se qyre ti në Zvicër nuk mundesh me, me inventu diçka. Ose në, ose në Gjermani, se ata i kanë, i kanë bo të gjitha. Mm -hmm. Këtu ki hapësirë me, e, me bo diçka tjetër, diçka të re. Kupton? Po. Jo me shku gjithë ë gjithë njëjtin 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 sistem ose të njëjtin të njëjtin ide se ka bo ai, ta boj edhe unë, po. te ai funksionon restorani, do të funksionu edhe te unë, shkon në restoran, ta shkon krejt restoranat e Kosovës, po tham përafërsisht, i ki të njëjtat meny. Ndryshon çmimin është një euro më shumë, një më pak, po meny është e njëjtë. Po tash pse s'del dikush me i qitë do mënyra krejt tjera. Unë e kom pas një kontakt me një kuzhinier për restoran, thash po veç unë t'jap 5-6 menyja të mijat, t'i mësoj 6 muj, s'du asnjë cent, veç do të m'i bo 100%. A, po ata nuk i hanë shqiptarët, o shqiptarët, leti shqiptari shkon, i bon 20 km me shku diçka të re me këshyrë, me kërkue, me shijue. Tani më varet prej teje qysh sillesh ti, sa e ofron, sa e kujdesesh për ta, sa për mu kthy e për të ti. Pa ai ka me shku me provu, si qështu kuriozitetit të ngre. Po, fiks. E, tash, në mënyrën mu gjujt, italisht e ndutarsi, mu gjujt, po, kem problem në po, s'guxojmë veç me shkojmë që aty që jemi të sigurta, po aty që jemi të sigurta nuk funksionon gjithë. Ti po thu që Funksionon një vend, po jo dikun tjetër. Po këtu shembull ka problemin e duhet pak mu kujdes ma shumë se i qeveria apo dikush tjetër për njerëzit që investojnë, po edhe për të jashtit, po sidomos për ka këto. Për të Kosovës, me dhon me dhon një dorë, me dhon një mundësi, me dhon një, se di, një kredit apo një diçka tjetër apo që me marrë hapat e parë. Këtu e nis një biznes, po duhet krejt me forcatuat. Po. Tan, ki një problem, nuk di, infrastrukturën, ujt, rryma, s'të merr kush parasysh. Që 4 vjet unë jam këtu në djathtën të shumaj të nga për rrymë, që punej jam të pru me agregat. Që vjen një Gjerman për Gjermanie, nalet këtu rren, edhe mas një ore më thot kein Strom. S'ka rrymë. Po i tha mirë se vjerë në Kosovë, që qështu funksionon të na. Në 2025 është normale, sas në Afrikë nuk ekziston kjo punë. S'ka rrymë se ku me di, diku një i ka ardhë qefi, ta kenale dhe fon. Shko reklamati. Nuk është, shembull, na jena mësu se nalet rrymë s'është problem. Vjen mas një ore, po nuk u mësua i Holandës, ai i Gjermanisë, ai i Zvicrës, ai i një tjetër vend, një tjetër, mu më vjen i nati, edhe me punoj në shta. Me humbje, beso me humbje kum punue, që 48 orë s'kum pas rrymë, kum punu me humbje, po më ka ardhi nati, kum pas 4 kampera të Zvicrës. Ka ardhi nati, më kthy në Zvicër e më thonë kesh në Kosovë, po s'kish rrymë. Është fort mirë, super krejt, po rrymë s'kish. Kjo Unë e koha kam e i fundit natën ka pak. pas probleme pak me rrymë, se s'është gjithë që shto ti kallzoj që i Unë kena që tu po, probleme. unë që tu për veti jam të pas problem maksimum, problemi numër ne kam me rrymë. A keni bo ankesë në A, komunë, kom ose? bo ankesa, kom bo 100 sene, po. Që tash po duket që u diçka u ka fillue, një pëlqim na i kanë dhënë me ngjit një trafo, edhe besoj që ishtu mrena një javë ditë dhe ditë diçka bëhet, se që ajo është problemi, e kupton? Tha ma herët që i ke pas do menyja tua speciale. Jo, i kom pas, i kam, se i kom punu qatë profesion edhe Okej, gastronominë. tregon cila i shkon menyja ma speciale që kishe pas këtu në kamperat tua, në villa, cila i shkon ma specialja? Ma specialja. Shembull, janë dimnit janë do është një lloj i djathit në Zvicër. Ata e ka si rësholl. Edhe hjekët kështu tu nxeh, hjekët qitet në patate. Rakleti. Bravo. Okej. Ajo shembull unë se kom pa këtë që ka. Nuk ka në Kosovë. Tartar besoj që ka, po nuk di se se kom provu kur. Ka tartar edhe të peshqit ose të lopës. Po janë të nej vitello tonato. Unë e kom provu një vend vitello tonato, po të na po më kemi në gjo, po vitello tonato jo. S'kish lidhje me vitello tonato, majonez. Okej. A kupton? Po janë menyjat, Aty në shembull vitello tonato është një meny e verës. Po. Është e freskët edhe po ka Këto shumë menyja sene. tua që i ke pa edhe në Zvicër edhe I ke kom pa ba. edhe prej shokëve, i ke bo Edhe i kom vetë. ba, po. Po në Kosovë jo i na mësu, faktikisht na me do pleskavica, me file pule, me... Jo, nuk është krejt ashtu, se ka restorane që i kanë. E kanë një, një kartë shumë të... Po, e kanë një meny për gati... Shumë të mirë, e. Po. Me peshk pak atë janë, janë pak, janë pak ma mrapa, ose sigurisht se edhe na nështë si popull nuk e, nuk e preferojmë shumë peshkun. Po me mishta kështu janë ka shumë, ka shumë, ka shumë restoran që i kanë një meny bajagi të mirë. Po. Me peshk pak ma pak, po ndoshta se s'ka kërkesa, nuk di. Gjithsesi, faleminderit ju shumë për kohën edhe krejt ato fjalë që na i tha deri tash, ishte Villa Riza me cilën përmes intervistës kam me pas Villa Riza. Camping Villa Riza po, në Grashticë. Ka ndryshu prima përpara kom veç Villa Riza tash u bo Camping Villa Riza. Okay. Riza ka qenë babi jem. Riza prej, do më thonë, emri i babit Emri i babës, po. Që sot e mbon këto edhe e mbaj me fanatizëm. Shumë prej tij. Shumë me fanatizëm e mbaj. Faleminderit shumë. Edhe mundohna mos me mos me mos me zhgënjy. Shpresojna shumë që ki me pas punë ende ma shumë, edhe krejt njerëzit që shohin përmes kësaj interviste kanë me ardhë dhe me e pëlqy këtë vend shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.